Pastaj madhi Zot Allahu Xhelel Xhelalu drejtohet mendjes dhe shpirtit me fjalën e tij ja ju hel insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ç't mashtroi ty o njeri me Zotin tënd kaq fisnik dhe kaq bujar ndaj teje? Nga njerë njeriu e mashtron lënja e Zotit pa dënim në këtë botë. Por këtë arsye nga njëherë dënimi i Zotit në këtë botë është mëshirë për robin e tij. Dhe këtu e kupton njeriu atë që thuhet në Islam, sprova është mëshirë prej Zotit. Sprova është argument se Zotit do fort. Pra ti mund t'jesh i hutu, ti mund t'jesh i zhyt, ti mund t'kesh problemet më dha, Zotit nuk do që t'vazhdojsh në atë mënyrë, dhe Zotit t'jep një godite që ti, si shtemi në të vish në vete, t'kuptosh se nuk i aty ku duhet. Zotit do me t'pastru, ti i rëndu faktikisht, po ti nuk e kupton. Dhe Zotit t'jep një shkundje, t'jep një shkundje me sprovën që t'sjell, në mënyrë që ti t'lirohesh dhe gjuna nga mëkatë. Ose ndoshta Zoti ka përgatit diçka për ty që ti se meriton faktikisht, je shumë gadal, je shumë i dobët. E Zoti t'jepi të shtyme, t'jepi goditje, që ti t'arrish aty ku Zoti ka përgatit për ty. Ky është kuptimi i sprovës. Ose të shkum nga gjuna, ose është goditje që t'arrish aty çfarë ka përgatit Zoti për ty. Pra në gjitha situatat, sprova është e mirë, në gjitha situatat. Sepse nga njëherë dashuria e Zotit, mëshira e Zotit, durimi i Zotit, mirësia e Zotit, sabri dhe durimi i Zotit mund ta çojë njërin vetëm mashtrim. Thotë ja, ç'të ke që ka s'pom ndonjë gjë e keqe mu. Pa ti mos u mashtro, thot Zoti, pse unë nuk dënoj, dhe pse unë nuk cjell sprova që ti të largohesh edhe më shumë. Ja juhel insanu, ma gharrake bi rabbike el kerim. Mos më ashtro. Sepse nuk është kështu faktikisht, se po erdhi dita e gjykimit, gjëra do t'jenë fikse. Se tha i burri moçëm, më mirë tha një e vërtet që dhem, se sa një iluzion që t'gëzon. Më mirë një e vërtet e idhët, por e punët nuk janë kështu. Ditë një gjukimi të të ketë një peshore, që së të fala jo peshoreja. Shë që njëri do t'i bëjë logarit mirë, edhe do t'a kuptoj se a e që e pretë shumë më e vështisë sa kjo që po lenë. Për këta shë i tha Zotë i madhë njëri jutë, ja ju hel insanu, ma gërra ke bi rabbi kelkerim, që të mashtroj ty që. Që të bërë ty që të hutosh nga Zotë jutë, që të largohesh nga Zoti. Kjo nuk është sjellje e mirë, kjo nuk është sjellje e mirë. Ai t'i jep, ai t'ka begatu, ai çdo gjë e ke prej ti dhe ti i kthen shpinën, kjo s'është normale. Pastaj për këtë arsye tha Zoti më njëherë mbas saj, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Ai t'i krijoi. A i cilit përsosi, pra nuk është se Zotit krijoi, se Zotit ka kriju dhe kafshët, ka kriju dhe gjerprint, ka kriju dhe bimët, tyt ka kriju me i krim kretë special. I vetëm që të krijoi, pra dhe të përsosin krim, s'ka gjë tek njeriu, diçka që është jo në vendin e vetë, jo e dur, s'ka gjë tek njeriu. S'ka gjë tek njeriu që sikur mos ishte, s'ka. Edhe ajo që njëri ju kujton se është pa funksion, ajo ka vetë funksionin aty brënda. Se Zotës ka kryur gjë kotë dhe s'ka kryur gjë pa funksion. E ledhi khalakake, fesëruake, faadelek. Dhe t'ka ekulibruar, t'ka barës peshuar, t'ka... Më thënë, gjdoj gjë në trupin tënd është kundrejt një regulli cilë është perfekt. Të gjitha këto i ke prej Zotit, sikur mos kishte gjë tjetër njëri prej Zotit, vetëm se krijimin, për sosmërinë e krijimit, vetëm se, si më thënë, ekulibrin dhe mirë funksionimin që ka trupi i njeriu dhe mirë koordinimin që kanë gjymtyrët me njëra tjetrën. Ora, si do të ishte jeta e njeriu po mos ishte gishti tregus? Mos ishte ky tregishti i madh, si do të ishte jeta e njeriu?
E sa gjëra të tjera që njeriu mund të ndalet me fjalët dhe të habitet. Mënyra se si depërton bota e jashtme brenda njeriu. Mënyra se si njeriu i ndjen gjërat, mënyra se si njeriu i shijon gjërat. Mënyra se si njeriu i dëgjon gjërat. Mënyra se si njeriu i sheh gjërat. Mënyra se si njeriu mendon. Vetëm kaq të mendojë njeriu. Çfarë durate është e cila nuk mund të ketë kompensim dhe nuk mund ta bëjë njeriu që ta kthej kokën diku tjetër vetëm tek Zoti i Gjithësisë. Megjithatë ka njerëz që nuk i kanë këtu shpinën Zotit, fesë dhe besimin.